Eventi prom në Fortnite kon shumë interesant, ku bota është katru, apo mapi është katru, nuk e me ditë sen, veç është katru, edhe me njerë nga ka spawn me një lobby, ku e nga kon me shok tonë, edhe kena prit dirin 0-0, tani o bot ishka bardh, edhe s'kena ditë qa pëndull, kur me njerë nga ka shfaq një video, Fortnite, ku ja ka njës do... Era të forta me fry, na i nga bogati me arë me këshirë se qa pa nga pret. Shtu që veç kur përshomi një farë langi si pasqyre shkrime. Ja ka njës me kap mapin edhe po shfaqet një përbinsh me thonë. Ku me qatë langin po nga vjen edhe na veç për presi me arë. Ja këna fillu me gjutë po o kone pa mundur që me vra. Masanina bazuken veç nga ka nalë me dorë. Edhe, po kër i ka nërë dhe o do bazuka tjera, atëre ka shpërthy. Po, na veç këna menu që është fundi i sajna edhe kërti me njere. Ama, nuk o konë qashtu, se kjo veç ja ka njës më rritë dhe më bo ma e madhe. Edhe, në ardhë hia, edhe u bo përbinë që i shumë i madhe. Veç këshërne, kur te qënë dorën edhe bënd papriturën në rogë tëmve, BOOM! Edhe nga kap një farë infektimi me këtë langin që a mi thonë këtë likuidin që përna ka plan. I ka kap krejt gjysën e mapit ku i nga konë na. Edhe te këshurim se që a përndohë pëtash. Êshtë shumë interesant. Kjo veç që a nisi më ngri. Edhe ngri kështu që mapi jo ka shkon drejt fundit. Mapi vjetër. BOOM! Po po. U prish mapi. Masanejna. Nga ka spawn me një vend pa pritë shumë edhe një topi rumbullak në mes. Ja ka njës veç me nga tërhek njëve krejt dhe objektet rëdhë vetit edhe nga ka shti me një vend pa njëfëm që se këna pa kur. Ama këto pjesë të mapit njën të njëfëm për njëve se veç që këna pa në mapin e vjetër. Edhe për dina se cilat pjesë të mapit njën. Kështu që këtë topi në mes që ka pas për detyr e ka pas mi bo dhe pjesë të mapit bashk. Edhe me nga bo krejt njëve bashk. Nga ka shtimi kërtu challenge, akto me nga mi marrë do fragment. Të një topi ja ka njës me shpërthyme ngrej ala pjesë të mapit tjera. Të një kure nërët pjesë të mapit tjera. Opo, shumë interesant që shpëshëni. Nga ka shti qka mas me bo. Nga ka bu ka njerë qëtu bardh. Edhe topin mes të një ka njës mu qartë shumë ka fundi mas një 30 minutav. Edhe që shpëshëni u ka qëtë veç waves. Dhe këshirëm të qapën anë do tash, hop, në zhujtin alë. Qysh përshojmë plët dhe pjesë mapit në 16 vjetër që i këna pasë përshihen. Prap topi ja ka njësë mi mërë dhe prej ma largu që si këna pasë kur pjesë mapit. Edhe që ka me ndohë që tash këni me pa dhe vetë. 3-2-1, krejt barën. E kemi edhe një video këtu që nga ka përgatit në Fortnite-i, apo një trailer për sezonën e re. Qysh përvreni. E kena një robot kërë në mes, ku përna thët. Këm bo gjithë shka që akum mujt, tash është rani ju për mi ajat. Edhe që shpeshini, qëto grafika nuk jonë në Fortnite. Dhe me thonë, pëm dëkët që kam pru edhe si loj grafika treja. Me këto pëm, me këto... Nuk jonë kënë të përdojnë në maherët e dhe qërë një kërë shratë e sene. Qërë e hukun, në më tërë të vogëllë. Këtu pra kemi edhe YouTube starin MrBeast, ku përna kalion këtu që përna lënë me ditë neve që ka më konë një skin i MrBeastit. Kështu që përshijet që një map i ri përformohet këtu me këtë topin mes, edhe kjo map i ri në Fortnite, ku o bo bashkë tash. Edhe të këqyrim se qa vanë avan. Edhe Battle Bossi nuk më ngonë. Kështu që kjo ke eventi promptu. Okej, dita tjetër edhe jam të prit qëtash mulshu servirat e Fortnite-it. Në fakt veshë në lshu edhe jam të prit në queue edhe 45 sekonda për me hi në loj mrena. Kështu që bëni shumë like a këtë video nësë të një më vazhdu. Hala me do video të reja Fortnite me shokët e mi.
Edhe komentoni poshtë se çka keni qejf me pam Fortnite në vitet e reja me update-in e ri, grafikat kanë ndryshuar po marrmëna totalisht, edhe të këshyrim se çysh kam na urdok loja. Edhe 18 sekonda kanë mbet, po kam qejf me pa më një herë reagimin bashkë me juve se çka po na del film as Q-it. Është po besoj një san shumë interesant që kam ndodh, kam me vazhdu edhe pjesa tjetër po besoj. E promshë që na ka mbet, kështu që 3 2 1. Hajde. Logging in. Çka tash është re, te këshyrim çta? Fortnite Battle Royale Chapter 4. Oh, Krosa, kanë shtyë edhe Krosa në loj. I kena po edhe dje. Oh, sa fort po vëzit kanë. Woo! What? Që s'kini default? Okej, halë të këshyrim. What? Që shqiponin me përdur si mi gjetë ku jonë kundër shtartë. Shumë interesante pas kam bo. Që pjesa me bërë, pjesa mapit e preferu me jam ja. Se unë jëm shumë fan si bërës, më pëlqen shumë. Rruju se ongre. Që robot e mod të ri, sigur. Wow. Me një alë vrajti, hajde të këshyri. Bazu, bum, shkoj. O, oh, edhe shkjo pjesë e mapit shumë bërë për dhe ka. Hare. Uuuu. Bum. E hangrë në vështa. Waaaaa. Far skinat bukur pas kam pru. Shumë i fort. E dhe qëta e kom pa një leak që të skin shumë i bukur edhe qky. Hare. Shumë Fortnite-in e pas kam bot bukur. Kuuu. Super fuqi. Qaj ka bo murit. E dhe që shpeshoj mapi i ri. Super mapiri me thonë i Fortnite-it. Edhe në ashtini veç neve në lobby. Battle Pass Chapter 4. Join Fortnite crew. Kes na intereson neve. Neve na intereson me shku back. Qëtë sani këna fitu shumë fan dirit Fortnite. 14 sane. Battle Pass. Ok, Battle Pass-in për mdoqe që e pas ka ndryshu këgja UI-in. Kështu që bonus rewards mid-season. Ok, të këshyrim se qa kam Battle Pass mas pari, që fa risive ka, edhe me njëherë po shkojnë a me lojën ton të parë. Që edhe Fabi vjen me neve me lujtë, kështu që të këshyrim Battle Passin. Ok, që ku ka veç një wallpaper, V-Box. Banner icon, arm. Of, që kë skin i preferu mi jam, kam okon një Battle Passit, kështu që shumë i bukur ka ka. Ok, adet e faqa dytë, apet wallpaper. Ish pak se ja u qa. Wallpaper. Kësi sane. Faqa 2 s'ka ka interesant. Noj sen për vet skinit. Skinit për mbelqej ka shumë. Skinat i pas kanë qitë të mërë të fort. Edhe një wallpaper tjetër e kena. Një spray, një grafiti e pas me interesant. Skarillin e pas kanë këthy për mdo këtë masivishim ka isho qëto. Painta. Kështu që qke muzik. Backpack për mas. Jo, pickaxe ko ka, wow. Interesant. Edhe me këtë skin s'pas kanë dëshpru. Shumë i bukur. Unë Battle Passin du me blej direkt. Kështu që mi buk të ati ka me krejt vish me blej. Wow, qëfar emote. Edhe këtë skin i bukur. Këtë ko ka vish me bo unlock qëta që kështu. Kështu që shumë bukur. Vish po shkojna pak në njërë marrë shpejt, vish në isan që nga pëlqen, që kjo ka shumë e bukur që kjo backpack. Edhe që kjo skin, ja, si skinat majsë në pëlqenjë mu në fakt, që kjo skin i parë që së më dhe kemir. Te këshurim që skinin tjetër, kjo ka upgrade e ati skinin tjetër. Që kjo i moti që e pajtë e më në trailer, që kjo shpata është ati, oh my god, shumë e bukur. Edhe qëto 2-3 skeletat më neve. Skinëri. Okej, nice, edhe kështë shumë i bukur. Edhe qëto për masë shumë të furta. Pickaxe ka kanë. Oh. Shumë për mpëlqej kanë. Edhe qëkë për mdëkët upgrade i shkëti. Po, model tjetër i këti skinit. Për skina Fortnite nuk dështonë, ama edhe lojën e ka bo shumë mirë, eventin shumë mirë. Wow. Far skini furt. Edhe që këtë tjetëri, modeli ati tjetërit. Oh my god. Skinat në ekstrem të bukur. Që këtë pikex interesant e dika.
Ama dhe skini shumë interesant. Hej, në ekstremi në të mpëqyri që ka sa skina. Kë upgrade i skini tjetër. O kam interesant që kam ukon main skini atje. Level 100. My 40 skin, definitivisht. Edhe, oh, qa, dhe me thonë skini i funit të që kë. E për me qelë, ajë t'i këqyri mrenë qëto. Nice. Ku, që fari moti, fu... Glider, kaka! Wow! Glideri ma i fort që ka punu fërtnojtë njërë. Okej, okay, spray. Vetë skini i fundit, po shirë këto. Wow! Shumë i bukur. Definitivisht këj Battle Pass ja vlen mu blej. Edhe me njëherë pe blej. Qështë urime, Battle Pass i rivaldren. Kom e lujtë kogja Fortnite qëto ko, se pëm pëlqenë në sezona. Edhe me njerë për bëj equip skinin e ri. Kështu që SC, bonus reward, atë bonusin e pas me qëto. Hadet e shumë shfar emote, interesant e rështë kërë emote. Mid seasons, ka kanë qëta skina. Interesant tëndë. Qëkë si The Witcher pëm dëkët në është ta edhe është. Wow, qëfar sari! Vetë sa më shtini në lojë njerës se... Nuk më shtini në lobby ish, nuk e di pse. Kërkoj fale për këtë sen. Amo mopi, oh my god. Oh my... Hajde shkojmë ka bura, se më pëlqen bura, fab. Wuhuu! Si mas shumë të njerës atë e këmë e vazë. Hajde së shnësh. Wow! First look dhe me thonë. Fortnite-i kur ma shumë së më ka pëlqyri. Pas sezona 7 e kapitullit parë më ka pëlqyri ma shumë. Oh my god. Pas kam bu një animation 3. Kër i afrush një murit pe kaleka vetë. Okej, hare. Weee! Parkour pas kan shti. E gjitha një uzi. Pas kan shti uzi në loj. Edhe skarin e pas kan këti. GG. I like this Fortnite. Po më pëlqen qëta është kjo Fortnite. Okej, qëta me holografik të qesim qiknej, se nga duhet. A, dhe të këshurin qësh përna është kënë loja por, mësë përfitojnë a për myshde. A, më jo, se nga me build, a. E pa, shuzin e kam. Tja përvojnë a zhurmen. Ue. Okej, shumë nice. O kam pëlqen armë. Po edhe loja o kam pëlqen. Së bënë me rajt. Tactical pistol, hajde të këqyrim qashke. Po gjuj ka shumë shpejt, a më s'navim neve njerë. Excalibur rifle, what the... Hej qashke, se anë mre? Që me gjume shpata? Hajde të janë, së shë. Që shtu pja bëj? Opa, tja? O, në, në. Që kur gjume shpat? Që ta shke shpat për shpërthajka? Parameno me fitu që t'loj, vish parameno, sen tjetër s'kisha dasht. Hajde të prëvojnë a knuckle, o që shpërshyt shë sa fërt. Heja, e tu i vrejt e lështu pëm, hajde shtu fam. A e tu i vrejt që jonë shumë mandryshe grafikat. Që borë për drop, ej. Sërë, që amre kë. Që, hej, e pas kanë qit një sen 3. Slap juice. Ka u dvega jam. Sa interesant, për tjep ka shield. Jo shield për stamina më dëhët. Hajde që prëvej një. Hej, hajde apo njësë mi ka... Që për tjep ka boost, që ke slap juicy, wow. Hajde darim për borës. Hajde që për... Sa fërta. Ku, sa bukur për do këtë loja e. O, hajtë atë e këshmire qesti në ri! Si, ku fëm? Qende? Ku, sa shanin për drapta? What the fuck, që shot vebë? Pre të këshmirim që ashtë? O, që kjop në trailer që ke! Qa me hek, pe hek ishë të SMG! Të më nëshme përdo të kjene, edhe. Hajtë të këshmirim se qka përna jebë. Bum! Lujti me qashtë... Që më mërë pistolen? Luj me qa shotgun ti, u habita, u habita. Një skar me mujt me ma drop loja. Qërë e ku e ki këto? Që motori ri? Ajde dhe motorin të provojna. Wuhuu!
Qire me një rot, maja shiftin. Woohoo! A dhe Spacebook të e ka. So fuck. Hajde backflip. Waaa. Farsanin. Qire dhe zonën e pas ka ndryshu. Jën të u gjuj qëtu. Weehee! U këna qa me qitë më tëra, a? Qire kë? I largu shum. Knock një. Qëri bëri këtu përkat. Të pëti jep. Të dhe ishim për me bu damage më shumë. Okej, ta shpe këshyri me 7 qakana. Mi ishte lo që të më tërë njerë. Bow specialist, light fingers. Weapon use light ammo reload faster, okej. Reroll për bojna, me na indru. Splash medic, ja dhe në. Asë kësë kam pëlqen. Hajde të këshyrim. Medical Archer. Hajde vish për aktivizoj një unën, si s'po më intereson që ka i bjen. Opa! E pas në një shëgjit për me bo heal. Po së kam vyn. Hajde shkoj në... Që për mas të je? Të më gju. Dead? Ku met motori, motori? A që? Hajde apër vunë, apër për me dy veta motor? Po më në fose, më në shme bo së sit. Më vynë kësi dhe plumat e më forit më s'ki. Jihu, që që me rotë qume, opa! Fli! Prap të bora, a? Ku e këna piken. Hajde shtu po shkojnë. Vala po e cka motori. Të me svis. Jo, jo, po me rotë qume për pëcej. Sa, fërt. A thua mune me fitu që t'loj mëre? Hade qej s'ta pas ka shtë. Shield keg. Që? Pare jari, le daja sotra. Interesant. Me në rekqire. Opa! Me holografika e, pa është në rekqire. Po me halë. Ape, këm pashta. Hajde, hëp! O, që farë drifta! Qo, qo rotën! Jihu! Po mu isha me gjupi krosit, shumë fërt. Hajde mërë kujon njerës. Kujo njerës. Sa fërt për do këtë loja. Hajde në gjitëm kodër shtu. Që me këtë një vend, hajde dhe këtëjna. Prit. Njerës lojën e pas kam bo në ekstrem bukur. Shtu që shtash Valdrini kam më ngëllëshu prej Gjeravicës. Opa. We, we. Kjo. Ta shë prevojna, vish qëkojmë këtëjna jarë që aty. Uuuu. Hajde! Iiiihuuu! Sa fërt, a? Hajde shkojmë qëtë ashtë të këshirim qaqa e. Ku ku shpërshet, a? Hajde qaq kjo. Qkjo birë. Clock tower tilted! What? Orosh! Kuku, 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 horu bona, horu bona. Fortnite është lëja me preferu me prej sotit. All favor, you know. Që që jove një birë me këty? Nejse, hale. Nisa një bounty. Ta më shku me miqat njeri. A po shkojnë atë minu, të mysim. Hale. Let's go! Trëmë vërë vejta, gjau. Një më vejtë pa neve. Edhe s'këna motor, në motor naft. Shtu që... Të këshurim se ku ka njerëz. Ej, vada me në vejtëshe!
Cum mundet me pas njerëz, a mos jetu pana i ka? Qo bëj ka 3 kamer na erë? Po se pa? Hej, o tu m'gju dikush? Hej, o në... Qyri atje posht? O, rosh! Që njeri? Dë njerëz. Ku ka njerëz tjerë, se ma ofër po du nga e kanë. Mos jom bam t'isha ta t'jem, fab. A do shuar gjithë nga ofër. Kanë hinë që ata në mrenë, a? Që isha t'i? Shneti ka e nga ta. Që? E po më do këtë, a që farë të shirë. Që shi bam t'i qërë? Krek? Njoni isha t'i në gjatë. Ha gjuje ti unë pjallë që një shpak. Ona me që titë më s'na dëshurma se kanë. S'kam e më shumë. Ja iki. Unë e vraj tani. Një sërë. Hej, jëmë t'u mënu me mishën me shpirt me vetu që t'loja, ha? Edhe këna me fitu. E këtu nuk i djetë. Tëtë vejta gjo. Hajde e cim pështi i veni. Hajde dhe këshurim. Këtë e herë? Ha? Po. Po. Vish për që ka të mrena? Oh! Po t'i dush me kontrolu. Që njerëzim ka shot dy vejta? Po t'i dush me që ka të mrena? O zot, a ti shumë kalu jej, si në sezon të parë për herë të parë njetë. Si në alu mëtë. As build, as fan. Tor, shumë. Pike një. E vështë të rruju. Në që i ta duke të parë. Koma, vesh një qenë bilda i kam. Shumë pak pluma, shumë pak bilda. Se një qenë bilda. Mësdil. O, zëtë që shna të lujtë si nuba. I kom drop dhe bilda. Ape bilet prim pun pak. Qërë ku ki pëmë për shumë të hëtë. Hini. Ti hi sharë. Shumë skari i ri kë ka shumë tire. Qërë njerës të aty? Ku? Ku në të shku që anë jemë. Në të Twin Mag SMG. Ha? O dhe pluma të jarit më vynë gjithë shysh. Të më bëjt. Qëtu ka njerëz? Oh! Dë moj që të pinë mega së më dhina Në të porë. Oh! Kësh? Ule. Njerëz kina mi kry. Krak! Një pësht! U mëre? White është taj me banane. Hajde! Jooo! S'kom pluma në jarë. Veç në shotgun. Kuku, kuku. Ah!
build jamă. Da, da. Uhu. Wow! Ce-o șta ta? Și tu n-am zhumă? Ce ce? S-căm plumă în sam. Uhu. N-ca noc. Ce poști? Uie. Ce-a povi? E mă sajtă în sam. Prezi vici pe mush n-a pa? A ki pluma te jaret? Po. Isa. Që mu n'ke gjuh, mësë m'ke gjuh ketë. Ja, ja, display. O! Kër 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 shpëra. Qëtë push t'i kam. Jem vend pa kënd shëm. Rë, rë, rë. O, dy vejta në poshtë, një një white, white. Hajde, bravo! E fitum lojën e parë, Victor Real. Shumë fanderit që këni këshur këtë video, i shalë ju ka pëlqyrë se kësë zonë. Like, share, comment, subscribe. Like, share, comment, subscribe. Edhe shime vëtë në radhës. Tëng, tëng. Bye, bye.